Përshëndetje të dashur fëmi, ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me shkronjën e fundit të alfabetit të gjuhës Shqipe, që është shkronja Zh, Zh e madhe e shtypit dhe Zh e vogël e shtypit. Shkronja Zh është bashtingëllore, pra futi në grupin e bashtingëlloreve, por çfarë ka të veçantë, çfarë shohim? Është një shkronjë dyshe e përbërë nga shkronja Z dhe shkronja H. Kujdes dhe në shqiptimin e shkronjës Z dhe kujdes, kur janë të dyja bashkë, pra Z dhe H, lexohen gjithmonë pra si një shkronjë e vetme. Kujdes në shqiptimin e shkronjës Z, pra kur kemi shkronjën Z që është vetëm, si shqiptohet Z, zëri. Dhe kur kemi shkronjën Zh, pra shkronjën dyshe, themi Zh, zhurma. Le të shohim së bashku me mësuesin fjalë që fillojnë me shkronjë Zh ose që kanë në trupin e tyre shkronjë Zh. Ja kemi këtu tek teksti, çfarë shohim? Shohim një zhytës, fjala zhytës fillon me shkronjë Zh. Të gjejmë edhe në fjalë të tjera. Zhapik, zhurmë, gozhdë, e fjalë të tjera pra që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Le të dëgjojmë fjalit që kemi këtu tek teksti dhe më pas t'i përsërisim së bashku me mësuesen. Ana tregon, unë jam zhytëse shumë e mirë. Kur jam në plazh, unë zhytem në detë. Zhytja është një sport zbavitës. Unë vesh kostumin e zhytjes, vë maskë në kokë dhe lopatat e notit në këmbë. Oh, që mrekulli është në thellësi të detit, kur dalë, valët përplasen me zhurmë në bregë. Çfarë she Ana në fund të detit? Ngjyros figurat. Të përsërisim së bashku me mësuesen çfarë dëgjuam. Ana tregon. Unë jam zhytëse shumë e mirë. Kur jam në plazh, unë zhytem në det. Zhytja është një sport zbavitës. Unë vesh kostumin e zhytjes, vë maskën në kokë dhe lopatat e notit në këmbë. Oh, që mrekulli është në mthellësi të detit. Kur dalë, valët përplasen me zhurmë në bregë. Le të gjejmë së bashku me mësuesen fjalë që kanë shkronjën Zh, zhytëse, plazh, zhytem, zhytja, zhytjes dhe fjalën zhurmë. Pra kujdes në shqiptimin e shkronjës Zh, sepse kur e shqiptojmë drejt, ne shkruajmë dhe pa gabime fjalë që kanë shkronjën Zh. Pra këtu ne kemi dhe fjalën zbavitës, pra shikojmë dallimin, kur themi zhytja dhe zbavitës, pra dallimin pra në shqiptim. Çfarë she Ana në fund të detit? Ja ku e kemi Anën te figura. Ana she peshq, pra Ana she në fund të detit, peshq, mund të ngjyrosni dhe më pas figurat pra të peshqve që kemi tek teksti. Tek ushtrimi 1, duke plotësuar shkronjën Zh dhe shkronjën Sh, lexojmë më pas fjalit kujdesë, pra kemi të dyja shkronja dyshe, por ndryshojnë në shqiptim Zh dhe Sh. Le të shohim së bashku me mësuesen, qyteti zhurmon nga zhurma. Pra këtu do të vendosim shkronjën Zh. Zhaba zhytet në ujë. Pra cilën vendosëm, Zh apo Sh? Vendosëm shkronjën Zh. Zhongleri hedh e pret topat me shpejtësi. Përsëri vendosëm shkronjën Zh. Pra shkronja e duhur që duhet të plotësohet, cila ishte? Ishte shkronja Zh. Gjithashtu, te fjala zhaba dhe zhongleri, cilën shkronjë, Zh të madhe apo me Zh të vogël? Me Zh të madhe të shtypit, sepse dhe fillon fjalia dhe në fillim të fjalis, pra ne gjithmonë vendosim shkronjë të madhe. Le të lexojmë me mësuesen vjershën dhe më pas ju do ta shkruani në fletore. Më pëlqen të shkaravit, mace zhaba e zhapik, por kur bie shumë shi, ato zhduken për çudi. Pra ja ku i kemi këtu, pra mace zhaba dhe zhapik. Kujdes shqiptimin, kemi fjalë që janë dhe me shkronjën Sh dhe me shkronjën Zh. Shkaravit, zhaba, zhapik, kemi me shkronjën Zh,
shumë, shi, kemi me shkronjën dyshe, shë, dhe fëshduke, pra me shkronjën zhë. Pra, kur i shqiptojmë drejt, ne i shkrojmë dhe sakt pa gabime fjalët që kanë këto shkronja. Pra, me kujdes, kur të shkroni në fletore, pra vjershën. Të kushtrimi 3, do të shohim figura dhe të lexojmë fjalit, e të lexojmë së bashku me mësuesen. Maçoku Zhak. Zhaku është i veshur. Ai zhvesh rrobat. Shohim na ndihmojnë figurat. Zbardh çizmet, pra i zbardh, pra heq çizmet, futet i zhveshur në vaskë, ja ku e kemi maçokun Zhak, që futet i zhveshur në vaskë. Tek ushtrimi 4, ne do të vendosim shenjën tik në rrethin e duhur. Ja të shohim së bashku me mësuesen. Sa varse ka në mur? Na ndihmojnë figurat ku lexuam për maçokun Zhak. Pra në mur ka 3, 5 apo 4 varse. Në mur ka 3 varse. Atëherë do bëjmë shenjën tik tek numri 3. Çfarë zhvesh Zhaku në fillim? Shohim tek figurat. Zhaku në fillim zhvesh kapuçin, shallin apo bluzën. Zhaku në fillim zhvesh shallin. Pra, tek fjala shallin, do të vendosim përsëri një tik. Ku e vë Zhaku shallin? Maçoku Zhak, ne shohim dhe nga figura, Zhaku e vë shallin në varse, mbi çizme apo në xhep. Zhaku e vë shallin në varse. Ku zhytet Zhaku? Në lum, në vask apo në det? Zhaku zhytet në vask. Pra te fjala në vask do të vendosim një tik. Le të kalojmë tek pjesa e gramatikës. Sot do të ushtrohemi të bëjmë përsëri pyetje pra me këtë fjalën sa dhe si. Ne kemi mësuar dhe më përpara në tek shkronjat e tjera me fjalën sa pyesim kur duam të dim pra një sasi. Sa varse ka këtu? Këtu ka një varse. Sa ka atje? Atje ka 3 varse. Dhe me fjalën si, kemi mësuar, si futet Zhaku në vask? Zhaku futet në vask i zhveshur. Pra, çfarë po ushtrohemi sot të bëjmë pyetje? Me fjalën sa dhe me fjalën si. Kemi thënë, kemi mësuar edhe tek shkronjat e tjera, me fjalën sa, pra pyesim ku ne duam të dimë një sasi, pra sa varse ka këtu, sa libra ka në çantë. Me fjalën si, ku ne duam të dimë një mënyrë, pra si është dhoma, si është pema, si është dhoma, si është pema, si është shtëpia, si futet Zhaku në vask, Zhaku futet në vask i zhveshur. Të përpiqemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, dialog të thjesht, duke përdoru këtë fjalën sa dhe si. Sa peshq ka në figurë? Për shembull, në figurë ka 4 peshq. Sa libra ka në çantë? Në çantë ka 5 libra. Sa nxënës ka në klasë? E kështu me radhë. Me fjalën si, si mund të bëjmë pyetje? Si është dhoma? Dhoma është e madhe. Si është pema? Pema është e gjelbër. E kështu me radhë, duke përdorur fjalën si dhe sa, pra të krijojmë pyetje dhe përgjigje me fjali të plota. Pra sot, ne u njohëm i shkronjë zhë, si tha mësuesja, shkronjë zhë është shkronja e fundit e alfabetit të gjuhës Shqipe, është bashtingëllore, është një shkronjë dyshe, kujdes, lexohet gjithmonë si një shkronjë e vetme, ajo përbohet nga shkronja Z dhe H, por gjithmonë lexohet si një shkronjë e vetme. Kujdes në shqiptimin e shkronjës Zh, sepse kur e shqiptojmë sakt, ashtu i shkruajmë sakt edhe fjalë që kanë shkronjën Zh, mësuam dhe shumë fjalë të tjera, pasuruan fjalorin pra me fjalë që kanë shkronjën Zh, të dallojmë fjalë që janë me Zh dhe me Sh, të shkruajmë drejt,
dhe në fund të ushtrohemi të pjesa e gramatikës të bëjmë pyetje përgjigje me fjallën sa dhe si. Ky ishte dhe mësimi për shkronjën zhë.